Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Klan Kosova. Altri lo vogliono solo per loro. Commodity Hybrid. Nuk dihet nëse i morën për t'i shitur ilegalisht apo për t'i përdor, por personat pa njohur arritën që nga një qendër e qitjes me armë në Rauvec të marrin 10 pushkë e revole. Policia tashmë i ka agjërimet e kamerave të sigurisë dhe po i kërkon grabitësit. Shumë armë si këto që gjendën këtu tashmë janë në duar të personave të pa autorizuar. Me 10 rasosh u vodhën nga qendra e trajnimit për qitje me armë pashtriku këtu në Rahovec. Në këtë pjesë në duhet njëdhën konë 14 pushkë gjata, edhe njëna ka qenë brenda pak më e shkurt, pe pushkave, dhe të ti 14 mungojnë në këtë rendë tu. Vedat Qeska që është përgjegjës për këtë qendër, thot se vlera e armëve të vjedhura shkon në 60.000 euro. Këtu në këtë raft kanë qenë 33 pistoleta që janë marë, edhe 14 pushë gjëtis. Këtu, pare kemi pas një 800 euro të ju ma shumë, po edhe të e kanë marë, edhe tjetër sen nuk asë. E nga pamit që kapen kamerat të sigurisë, këtë thotë se vjedhja u krye në mënyrë shumë profesionale. Të armatosur me maska, me dorëza, me gjitha, për atër sjetë, thashtë që nuk kanë pas këtu asë provat gjurë, ja, fare ishë. Pamjet e momentit i kanë marë policia, por që ende nuk ka të arrestuar. Zëdhënësja policisë për rajonin e Gjakovës, Lirie Kajtazi, i tha televizionit se rasti pohetohet intenzivisht nga sektori i jetimeve në Rauvec dhe drejtoria rajonale në Gjakovë në bashkëpunim edhe me prokurorinë e shtetit. Ndërko Qeska është detyruar të vendosë masa shtesë të sigurisë në dere në qendrës së qitjes. Ska pas tu, tani kemi nuk tu, vetëm që ta dy kanë qenë tu. Ndërkohë, sipas policisë, disa persona hynë me armë automatike në një restoran në Dobradin të Graçanicës dhe aty me rafale i plagosën 3 persona. Të lënduarit u dërguan me në emergjencën e ÇKUK-s, ku morën trajtimin e duhur, derisa gjendja tyre është jashtë rrezikut për jetë. Prokuroria themelore në Gjakov ka bërë kërkes në gjykatën themelore në Gjakov për caktimin e masës para burgimit kundër të pandehurit AM me dyshimin e bazuar se i njëti ka kryer veprat penale vrasje rënd. Kërkesa për 30 ditë para burgim është pranuar nga gjykata, ndërkohë më 8 maj të vitit 2019 në fshatin Qiflak, komuna e Rauvecit, pikrisht në shtëpinë e tyre i pandehuri AM me dashje dhe për motivin motivet pa njohura, ka privuar nga jeta të një të ndjerin vllaun e tij në Sermorina duke qelluar me armë në gjoks, ku i ka shkaktuar kështu gjakderdhje të brendshme në zemër. Po ashtu i njëti më parë akuzohet se ka mbajtur armë pa leje, të cilën e ka përdorur edhe për vrasje dhe e cila nuk është arritur që të konfiskohet. E në Prishtinë u organizua konferencë për viktimat e dhunës familjare. Shefi i prokurorëve u bëri thirrje kolegëve të tij që t'u dalin në mbrojtje atyre, ndërkohë që mbështetje konkrete ofruan Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Muzika dhe vallëzimi e përshkruajnë ndjenjen e një moshatare të këtyre balerinave që përjetoi dhunë në familje. E për përjetimet e viktimave të dhunës dhe të drejtat e tyre të hënën u organizua edhe konferenca. Me moton, drejtësia kthen dinjitetin e viktimave, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi në patronatin e cilit u organizua kjo konferencë dy ditore, kërkoi që rastet e ndjeshme të trajtohen me prioritet. Nga të gjithë ju, prokurorët të shtetit dhe mbrojtësit e viktimave, pres që me përkushtim të shërbeni viktimave sa herë që ata trokasin në duart e prokurorisë. Kryetari i Gjykatës Supreme Enver Peci foli për problemin e gjykatave rreth dënimeve për kryesit e veprave të ngjashme.
Praktika gjyqësore ka dëshmuar se ajo nuk është unike sa i përket shqiptimit dënimi. Ndaj, përveç evidentimit këtyre problemeve, jemi fokusuar në mbajtjen e truezave diskutime me gjyqtare prokuror, me qëllim që ndërpritet praktika e deritanishme e caktimit dënimeve të ndryshme për veprat prafërsisht njëjta penale. Për mbrojtjen e këtyre viktimave, përfaqësues i një shteti të fortë në Kosovë ofrojnë mbështetje financiare e teknike. Në vetëm 10 vjetët e fundit, Kosova është bërë njohur në rajon në avancimin për mbrojtjen e viktimave. Ne i kuptojmë sfidat që përballen viktimat e krimit dhe i përkrahim ata që i mbrojnë këto viktima. Ndërsa përfaqësues të UN Women në Kosovë thonë se në këtë 10 vjetor janë të përqendruar në forcimin ekonomik të viktimave të dhunës seksuale. Fatkeqësisht të mbijetuarat e dhunës seksuale ende i rrethon stigma, kanë shumë pengesa për të kuqur në jetën normale edhe pas 20 vjetësh. Ajo që unë do ta theksoj nesër është edhe fuqizimi apo mbrojtja që duhet t'i japin institucionet. Basri Kastrati, menaxheri i zyrës për mbrojtjen e viktimave, tha se pozicioni i përfaqësuesit të kësaj zyre tash njihen si persona të autorizuar dhe përmenden në 22 nene të kodit të procedurës penale. Enja shteta si huaj është arrestuar në Prishtinë në ndyshimin për mashtrim, sipas policisë JL, pronari një agjencioni ka kryer veprën penale mashtrimi pasi përmes paraqitjes fakteve të rreme ka vënë lajthitje qytetar të ndryshëm të Republikës së Kosovës se rregullon viza për punë në një shtet të Bashkimit Evropian. Secilit nga viktima i ka marrë para në vlerë prej 150 deri në 300 euro. Dyshohet se i dyshuari ka përfituar rreth 11.000 euro duke mashtruar mbi 70 persona. Prokuroria speciale nuk po i ndal ftesat për ish-shprorët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Sot është ftuar i shefi i shtabit të UÇK-s, Azem Syla. Marrjen e ftesës e ka konfirmuar avokati i tij Besnik Berisha, i cili nuk i tregoi medjeve për cilësinë të cilën është ftuar klienti i tij. Prokuroria ka ftuar edhe ish-shprorin e lartë të UÇK-s dhe ish-agentin e Shikut në imiftarin. Ai është ftuar nga gjykata speciale në cilësinë dëshmitarit dhe do të intervistohet për 3 ditë rresht në Hag. E ftesës miftari është përgjigjur pozitivisht. Ai ka deklaruar se nuk e ka probleme dhe po të intervistohet në cilësinë të dyshuarit pasi luftën e UÇK-s e vlerëson të drejtë. Ndërkohë miftari ka njoftuar përmes një postimi në Facebook se do të mbikëqyret nga një avokat nga Britania, ndërsa gjykatën speciale e cilëson të padrejtë. Gjykata e apelit në Prishtinë ka vërtetuar gjykimin e gjykatës themelore në Pej, me të cilin Milorad Zajic nga Klina në munges faktesh ishte liruar nga përgjegjësia penale për krime lufte ndaj popullsisë civile. Prokuroria speciale në Prishtinë akuzonte Zajicin se në cilësinë e pjesëtarit të ushtrisë Jugosllavisë kishte marrë pjesë në luftimet afër fshatit Dush të komunës së Klinës, ku ishin vrarë tre anëtarë të moshuar dhe paralizuar të familjes Marmullaku. Vendimin e apelit e ka konfirmuar për zëdhënësi i këtij institucioni, Arber Jashari. Zajic ishte arrestuar më 19 mars të vitit 2018 në momentin kur ky kishte shkuar në polici për denoncuar se i ishte plaçkitur shtëpia. Ndrojmë temë. 12 verifikuesit e KQZ-s kanë marrë fletlëshimet nga klinika infektive pas trajtimit në këtë institucion për alergjinë e cila ju shfaq atyre gjatë hapjes kutive me zarfet që erdhen nga Serbia. Mjekët thanë se gjendja tyre në mesin e të cilëve ishin edhe 2-7 zëna është e mirë. Pas 5 netëve të kaluara në klinikën infektive, më nuk ka reakcione alergjike. Por Vlora Plepolli ende është shqetësuar për atë që ja shkaktoi ato ditën që po verifikonte zarfet e ardhura me vota nga Serbia. Frikë kemi pas kur kemi ardhur në spital dhe kanë kërku prej neve që me ushtra,
edhe aty nuk i kemi ditë se çka po ndodh. Na kanë mbajt për me i bëu të gjitha analizat e mundshme. Sipas analizave të cilat janë bë, nuk ka diçka infektuese dhe helmuese, po supozohet në një agjent të jashtëm të panjohur. 24 vjeçaria bashkë me 11 kolegë të saj, që të hënën morën flet lëshimet nga spitali, para një jave, posa i hapën kutit me zarfe, filluan simptomat e para. Simptomat e ndryshme, dikush mundim, dikush vjellje, skuqje, kruarje të durve, të syve, edhe kemi pa që diçka nuk është në regull. Infektologu Salih Ahmeti po thot se gjendja shëndetësore e të trajtuarve është mjaft e mirë dhe se kanë marrë një trajtim terapeutik në raport me manifestimet klinike të tyre. Nga ekzaminimet tona që kemi bërë deri tash, ka rezultuar se këto manifestime nuk kanë qenë të shkaktuar nga agjencë apo shkaktar infektiv. Për tjerat, presim rezultatet dhe kur ti kemi në dispozicion, pa tjetër që do t'ja u themi edhe ju. Në mesin e 12 pacientëve ishin edhe 2 gra shtatzëna, për të cilat Ahmeti tha se nga konsultat ginekologjike, gjendja e nënave, por edhe e foshnjeve, është shumë e mirë. Rasti me zarfet nga të cilat dyshohet se u helmua mbi 25 zyrtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është duke u hetuar edhe nga prokuroria. Të kontaktuar nga klani zyrtar të prokurorisë së shtetit, thanë se për këtë çështje momentalisht nuk mund të flasin asgjë. Mostrat e zarfëve me vota nga Serbia, sipas prokurorisë së Kosovës, kanë përfunduar për ekzaminim në një prej laboratorëve të një shteti evropian, por nuk tregohet se në cilin vend. Ndërkohë në qendrën e numrimit dhe rezultateve janë numruar 352 vendvotime nga 530 sa kishte vendosur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Lajmin për Klan Kosovën e ka konfirmuar Valmire Lezi, zëdhënës i KQZ-s. Ndërkohë për të rinumruar kanë mbetur edhe 178 vendvotime. Pas rinumrimit do të fillohet me numrimin e votave me kush dhe votave të personave me nevoja të veçanta. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka refuzuar kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për numrimin e afro 5.000 fletëvotimeve të votuesve jashtë Kosovës të pranuara në KQZ prej datës 8 tetor të vitit 2019 deri më datë 11 tetor të këtij viti. Megjithatë në PZAP thonë se KQZ ende nuk ka marrë vendim lidhur me këtë çështje, prandaj paneli vlerëson se nuk është nën jurisdiksionin e këtij institucioni që në këtë fazë të procesit të vendosë lidhur me numrimin e fletëvotimeve të votuesve jashtë Kosovës. Nga PZAP thonë se marrin vendime vetëm pas atyre vendimeve të KQZ-s. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, priti sot në takim ambasadorin italian, Piero Cristoforo Sardi. Si pas njoftimit të vetëvendosjes, ambasadori Sardi përshëndeti mbarvajtjen e rregullt të procesit zgjedhor, duke vlerësuar pjesëmarrjen aq të madhe të qytetarve në zgjedhjet demokratike në vend. Ai tha se pas certifikimit të rezultateve është e rëndësishme të formohen institucionet dhe qeveria e re, ndërkaq Kurti e njoftoi ambasadorin se prioriteti qeverisë së re do të jetë zvoglimi i pushtetit për forcim të shtetit, drejtësia institucionale e ligjore dhe zhvillimi ekonomik e punësimi. Në këtë drejtim tha se ai se janë duke zhvilluar bisedimet nga lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike që të japin qeverinë e re Republikës së Kosovës. Lideri vetëvendosjes foli edhe për parregullësitë dhe shkeljet gjatë procesit zgjedhor në komunat me shumicë sërbe, ku mungojnë sundimi ligjit, pluralizmi politik e demokracia. Makina me cilën po udhtonte lideri i vetëvendosjes Albin Kurti u aksidentua mbrëm në Shqipëri. Ekspertët e sigurisë po vlerësojnë se aksidenti nuk kishte i qëllimshëm, por po i sugjerojnë Kurtit që shtoj masat e sigurisë. Për detyrë vozitjen time, shembullorët Lulzim Gjaka e Liman Hoti. Para dy jave, ju thuri lavd, por njëri prej këtyre shoferve që i përmend kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti në këtë video falenderuese, u përfshi në një aksident zinxhiror derisa po e tërgon të lideri në festën organizuar në Tiran nga aktivistë të këti subjekti, për fitoren e 6 tetorit.
Pasoja në njerëz nuk patje, dëmët materiale ishin të vogla në ndodhin që nxau mbrojmën e së djeles në rrugën e Rinasit. Makina e kryetarit të lëvizjes Albin Kurti u aksidentua në një ndeshje zinxhirore të lehtë në Shqipëri, kur po shkonte për të festa e fitores në Tiranë. Gjithçka është në rregull dhe asnjë njeri nuk është i lënduar. Aktivitetet vazhduan sipas agjendës dhe nuk ka vend për asnjë shqetësim. Drizan Shala, një njohës i sigurisë që pretendon se i kanë formatat e dorës së parë, vlerëson se kjo ngjarje nuk ishte e qëllimshme. Vetura e cila ka tentuar të bëjë parakalim të makinës së Zotit Kurtit nuk ka pas hapësirë dhe mundësi të hyjë në krahun ku ka lëvizë në drejtim të Durrësit, atë shoqëruesi i makinës së Zotit Kurtit ka aksidentuar në mënyrë të paqëllimshme me makinën e policisë. E pavarësisht se nuk ka dyshime për aksident të qëllimshëm, Shala ka një sugjerim për Kurtin. Zotri Kurti është desht që të kërkoj nga policia Kosovës që të pajiset me një veturë dhe dy zërtotë që do të përkujdesin për sigurinë e tij, duke pas parasysh se është edhe pretendent kryesor për të qenë kryeminist. Policia kosovare ofron mbrojtje figurave politike e publike në rast se ato kërkojnë diçka të tillë me arsyetimin se ndihen të kërcënuar. Ndërkohë që për liderët institucional, në këtë rast për kryeministrin, mbrojtja hyn në fuqi më të marrë detyrën. Edhe Elez Nikçi, ish shef i mbrojtjes së afërt të ish presidentit Kosovës Ibrahim Rugova, tha se Albin Kurti nuk është ende kryeministri i Kosovës dhe se në bazë të kësaj atij ende nuk i afrohet mbrojtja e afërt. Nikçi në infomagazin të Klan Kosovës, duke komentuar aksidentin e mbrëmshëm në Tiranë të veturës me cilën po udhëtonte Kurti, ka thënë se personat që tash mund të jenë në shoqërim të tij nuk funksionojnë sipas rregullorës në fuqi. Por me të marë pozitën e kryeministrit, si pas Nikshit, Kurti nuk do të ketë mundësit që të gjithë nëse do mbrojtje ose jo. Si pas ti, atyre nuk u intereson emri Albini, Vjosa a Kadria, se është protokoll shtetror i siguris. Emisarit Amerikan për dialogun Kosovë-Sërbi kanë filluar të japin këshilla për këto dy vende. Richard Grenellit për Prishtinën, po i sugjerojnë që të ketë durim, ndërka që të ketë kujdes nga Beogradi për shkak të lidhjeve me Rusinë. Pa e bërë muaj në detyrën e ri, janë shkruar edhe këshillat e para për Richard Grenell. I dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për arritjen e paqes Kosovë-Sërbi dhe roli që do ta ketë ai në pajtimin e dy palëve, janë bërë një nga temat e debatit në Washington. Fondacioni i madh American Heritage ka dalë me 5 parime që sipas tyre Grenellin do e ndihmojnë në rrugën e tij drejt arritjes së ujdisë kosovaro-serbe. E para këshill thotë se në Ballkan asgjë nuk është e lehtë dhe se ambasadori Grenell gjithnjë duhet të ketë në mendje angazhimin e fortë që Amerika e ka pas në këtë rajon. Për të dytën pik, dy autorët e Heritage i thonë njeriu të Trumpit të jetë emisar special për rase si hartograf, për derisa në pikën e tretë thirët a i që të punojnë ngusht me Evropën. Te pika 4 përmendet vendi ku emisari zbarkoj së pari në rajon. Jeni të durueshëm me përparimin e Kosovës. Është një vend i varfër që vuan nga papunësia lartë e korrupsioni. SBA-t duhet të hartohen një strategji që zhvillon qeverisin e mirë dhe rritjen ekonomike. Kjo duhet të jetë një proces jo një ngjarje. Në periudhë të gjatë kohore duhet të fokusoheni te aspiratat e Kosovës për ide transatlantike, siç është antarësimi në NATO. Kurse përfshinjen veriore të Kosovës që po i trash lidhet me Rusinë çdo ditë më shumë, sipas autorëve të punimit Luke Coffey dhe Daniel Koshis, Amerika duhet të ketë kujdes. Politikë bërësit në SBA nuk guxojnë të harrojnë ose ignorojnë faktin se Serbia vazhdon të jetë pikëmbetja e këmbës ruse në rajon. Po ashtu të jenë të vetëdijshëm se Serbia jo vetëm që nuk është garantues i stabilitetit në Ballkan, por ende është burim i paqëndrueshmërisë. Sipas njohësve të procesit të dialogut që është i ngrirë tash një vjet, 5 parimet e fondacionit amerikan qëndrojnë, por se ka pika kyçe që nuk përmenden. Nëse marveshja do t'i garantohet Kosovës njohje reciproke nga Republika e Serbisë, në qoftë se do t'i garantohej antarësimi në Kombet të Bashkuara dhe në qoftë se do të mund Kosova të ketë shtrirje të sovranitetit mbi gjithë territorin e saj. Me gjatë pranimin e shtetit të Kosovës që Serbia e mban në kushtetutë si krahinë autonome, Richard Grenell vetësia ka kërkuar indirekt presidentit serb.
Aleksandr Vučić tha të dielën se ka marrë shënime nga takimi i zërshëm dhe se ato o do i shpalos vet ose po mendon që letrën nga takimi t'ia lë trashëgim për ta publikuar presidenti tjetër. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi përmes një postimi në Twitter ka njoftuar se Japonia do të hap ambasadën e saj në Prishtinë vitin e ardhshëm. Thaçi gjatë ditës është takuar me kryeministrin japonez Shinzo Abe në Tokyo, ai e cilësoi si fillim të mbar të vizitës së tij si pjesëmarrës në ceremoninë e kurorëzimit të madhërisë së tij perandorit Naruhito. Në ceremoninë e kurorëzimit të perandorit japonez do të marrë pjesë edhe kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić. Ajo u prit nga kryeministri japonez Shinzo Abe. Brnabić falenderoi shefin e ekzekutivit japonez për një pozicion të ekuilibruar në rastin e Kosovës. Ajo falenderoi Japoninë për votimin kundër anëtarësimit të Kosovës në UNESCO dhe në Interpol. Flasim tani për një mësues nga Prizreni, i cili bëri një veprim që nxiti reagime të shumta. Por çfarë saktësisht bëhet fjalë dhe çfarë thot vet i apostrofuari, detajet i sjell kronika në vazhdim. Gazetede ki haberi gëtyrdykten sonra jallë në shanashëldëmë dyshynlere. Këtë letër të shkruar në turqisht e shkroi një mësues i shkollës Motrat Qiriazi në Prizren. Ajo është një arsyetim për një selfie që Selver Shantire bëri gjatë javës së kaluar e në të cilën përfshiu 15 nxënës. Në foto, ai dhe fëmijët bëjnë një gest si përshëndetje ushtarake që konsiderohet një farmiratimi i aksionit që forca turke të sigurisë ndërmorën kundër formacioneve kurde në Siri. Kur u arsyetua në letër, Shantir e pranoi se nuk bëri mirë me rastin e selfit. Fotografia e postuar nga ana ime është bërë shkaktari shumë keqkuptimeve. Pasi që kam parë postimet dhe reagimet e shumta të medjeve, e kam fshirë këtë foto nga rrjetet e mia sociale. Ndihem thellësisht i shqetësuar për keqkuptimet e shkaktuara nga ky postim. Edhe në një prononcim për televizionin, Shantir tha se fotoja me përshëndetjen ushtarake nuk pati ndonjë prapavi politike e as motiv ushtarak. Ai shtoi se kjo ide ishte nxënësve që lindi pas ndeshjes së kombëtarës turke me nikoqirët francez mes javën e kaluar, pas një goli të shënuar lojtarët mysafir kishin festuar ushtarakisht. Njëjtë kishin vepruar edhe me 11 tetor pasi në poshtën Shqiprinë. Selfie u prit me plot reagime. Ministria e Arsimit e Kosovës dërgoi inspektor te Motrat Qiriazi. Ne në orat 8:30 kemi inspektuar shkollën Motrat Qiriazi, ku kemi marrë informacionet dhe materialet të cilat lidhur me rastin. Drejtori shkollës kritikoi mësuesin, ndonë se tha që fotoja nuk pati prapavi politike. Po vetëm desh të qefin fëmive t'jo bëj, po t'ashtë të qefin fëmive po, po në në tjetër, ke bëhe dhe abuzim me fëmit. Vërejtje për Shantirin ka edhe drejtoresha arsimit në Prizren, Gjemile tha që vezgishe. Veprimi është shumë i gabuar, pajtohemi gjithë, edhe nuk kemi si ta mbrojmë. Ajo tha se drejtoria arsimit pritet të vendosë për ndonjë mas karshi Shantirit. Këshilli i prindërve të Kosovës kërkojnë nga krejt mësimdhënësit, pavarësisht për katësis etnike, të mos manipulojnë me nxënësit për interesat të dikujt çfarëdo qofshin ato. Ministria arsimit ndërkaq tha se shkollat nuk janë hapësira për aplikimin e asnjë lloj ideologjie dhe abuzimi me fëmijët pasi kjo. Sipas këtij institucioni është në kundërshtim me konventat ndërkombëtare dhe me ligjet e aplikueshme të shtetit. Kthehemi në Prishtinë ku në bibliotekën kombëtare numri i lexuesve po bie nga viti në vit. E në fakt ky trend po i përcjell edhe objekte tjera të leximit. E kjo gjë po shihet shqetësuese. Vetëm në këtë sallë mund të lexojmë mbi 200 veta njëkohësisht. Por rallëherë ndodh që në këtë vend të mblidhen më shumë se 30 lexues në ditë. Biblioteka Kombëtare Pjetër Bogdani ka dhe hapësira të tjera për këtë qëllim, mirë po numri lexuesve po bie nga viti në vit. 2000 lexues në kohë në atë kohë, mrena dita që qarkulloishin edhe pritëshin rend për një numër për me i për me lexu. Po tash ka fillu mu zvëglu numri i lexuesve. Hiç më mirë nuk është gjendja as në biblioteka tjera.
Sipas raportit të publikuar nga Agjencia Statistikave të Kosovës, gjatë vitit 2018, rreth 157.000 lexues vizituan bibliotekat kosovare, ndërkaq numri i librave të lexuar është 1.775.000 e 435. Vetëm brenda një viti, numri ka rënë për 1.629 lexues. Studentët japin versione të ndryshme pse nuk po frekuentohen bibliotekat. Arsyeja është shkaku i teknologjisë që ka ecë shumë përpara. Do më thënë, po kanë materiale nga interneti. Arsyeja tjetër është që edhe po përtojnë. Rënjën e dukshme të leximit të librave dhe vizitat në biblioteka e konfirmon edhe një holumtim i organizatës ETEA. Në nivelin fillor, del që dukun rreth 36 dhe në 40% të nëzënzve nuk janë të aftë të kujtojnë tre tituj të librave. Në nivelin e mesëm të ullët rritë dukun 56 dhe në 63, ndërsa në nivelin e lartë nxënësit të cilët nuk janë të në gjendje të kujtojnë, pra vetëm të përmendin tre titujt të librave, shkojnë statistika deri në 77%. Sipas organizatës ETEA, një rol të rëndësishëm në lexim e luajnë edhe prindrit. Sipas hulumtimit të tyre, 46% deri 55% e fëmijëve kanë deklaruar se nuk i kanë parë asnjëherë prindrit e tyre duke lexuar libra. E një mërgjimtar u angazhua që nga Suedia të sjell një donacion për qendrën e mjekësisë familjare në Obiliç. Por me që një pjesë e pajisjeve nuk ka reparte në QKMF në kësaj komune, ato ju dërzuan qendrës klinike universitare në Prishtinë. Po dërgohen në repartin e radiologjisë. Këto pajisje mjekësore janë vetëm një pjesë e donacionit që të hënën i arriti qendrës klinike universitare të Kosovës. Me to, udhëheqësit e klinikave përfituese po thonë se do t'u lehtësohet puna. Veç mes këto pajisje tani që në kanal për herë të parë kemi ne në radiologji, me të cilat do të ndihmojmë që personeli ynë dhe ata që bashkunojnë me ne emergjensat më lehtë të bartin pacientët për mes të në tre vinqeve. Të gjitha këto rëndi janë pjesë e donacionit prej 150.000 euro të Gjafer Balaj dhe qeverisë suedeze. E komuna e Obiliçit si përfituese e kësaj ndihme vendosi që një pjesë të saj të andaj për QKUK-n. Dhe ndihemi jashtëzakonisht mirë që nga ato pajisje që ishin në këtë donacion ishin edhe pajisje që sodopak do të lehtësonin punën në këtë rast shërbimit intensive dhe radiologjisë. Për pajisjet ku përfshihen shtretër për pastrim, vinqa, karroca për personat të palevezshëm e gjëra të tjera, të lumtur janë edhe në kujdesin intensiv. Gjithsesi, neve kemi pas nevojë imediate për këto gjëra të cilat janë sjellë këtu te na, edhe do t'i fusim në përdorim më njëherë. Donë se pranuan se ndihma që morën do të përmirësoj shërbimet e tyre në QKUK, thanë se edhe me tutje ka nevojë për pajisje të tilla për ngritjen e kapaciteteve të tyre. Flasim tani për disa faris nga Mitrovica të cilët po e kundërshtojnë vendimin e kthyer të komunës që nga 1 nëntori t'i hapin dyqanet nga ora 8 e mëngjesit. Sipas tyre, shumë punë bëhet edhe në orët më të hershme. Mund të mos ketë mishteri si kur në mesdit, por Adnan Peci është i kënaqur me nivelin e shitjeve që bën herët në mëngjes. E kjo është arsyeja pse ky tregtar bashkë me disa faris tjerë po e kundërshtojnë vendimin e kthyer të komunës së Mitrovicës që nga 1 nëntori bizneset afariste të hapen vetëm nga ora 8 në mëngjes në sezonën e dimrit. 26 ja fillojnë me shku për Prishtinë. Jan punëtor të Treqës janë kështu zgjetat. Ka nevojë për shërbime normal. Ka nevojë na paçi cigare, na i pije, na i orbit, na i shtyp gazetë për shkak. Veç hapjes të tjerë tregtar po kërkojnë të shtyhet edhe mbyllja e dyqaneve që është paraparë në orën 21. Me punu pej 7 deri në orën 23. Për arsye me zgat pak orarin që kështu ashtu nuk po ka punë. Këta dy afarist dhe disa të tjerë, këto pak nësi i shfaqen në takim me nën kryetarin e komunës Faruk Mujkën, teksa hoqën dorë nga proteste e paralajmruar. E njeriu i dytë i Mitrovicës premtoi që kërkesat e tyre do të merren parasysh. Do të mirem me kërkesat e tyre dhe do t'i diskutojmë dhe do shta me siguria do t'i dalim, do më thonë, ndihim bizneseve. Mujka thot se këto politika janë në favor të punëtorve. Vendimi që parashehe dhe mbylljen e dyqaneve të djelave u morë në shkurt të këtij viti, por u pezullua në korrik për shkak të fluksit të mërgjimtarve. Për fund vit nuk do të ketë më kësi lëshimi. Gjatë pushimeve të fund vitit është një numër ma
i kufizuar i mërgjimtarve të cilët vinë dhe e vizitojnë Kosovën. Dita është ma e shkurt. Mujka, që sikur kryetari Agim Bahtiri vjen nga vetëvendosja, thot se do të kërkojnë nga qeveria ardhshme që e djela të jetë pushim në gjithë Kosovën. Kjo, derisa në Mitrovicë, synon të arris numrin e inspektorëve të punës. Në fund të këtij edicioni, do shohim në vazhdim dy nga titujt e këtij edicioni. Mësuesi nga Prizreni, që u kritikua për fotografin me flamurin dhe përshëndetjen ushtarake turke, tha sot se u pendua për veprimin, ndërkohë institucionet paralajmërojnë masa për të. Vjetra pushke revolve u vodhën në qendrën e trajnimit për qitje me armë pashtriku në Rauvec. Policia tha se po jeton rastin, derisa vlera e armëve shkon deri në 60.000 euro. Kaq kishim përgatitur për të edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.